E kam vendos ti do të marrësh për gru motrën time. Rrofsh, po nuk mundem. Ça nuk mundem? Sepse, ça shenjë horoskopi është motra? Demi. Demi? Unë jam gaforja, ne nuk përputhemi. Është kombinim i tmerrshëm. A kush e thotë këtë? Sipas Emilios, i cili është astrologu më i njohur, ne të dy nuk shkojmë si çift. Shkurt muhabetit s'ka dasmë. Kur ju duhet interneti më i shpejtë, zgjidhja është AMC 3G. Navigoni më shpejt, kudo ku ndodheni me netbook Asus i, bashkë me AMC Connect Card 14.4 megabit për sekond, si dhe 3 muaj internet 3G falas. Mund ta bëni tuaj për vetëm 39.900 lek dhe çanta falas në çdo dyqan AMC. E shohim botën si ti, plot shpejtësi. Ta pyesim një herë këtë Emilion. A shkon Çimi me motrën tënde?